Zgjimi pa ikur nata e në 26 nëntor 2019 erdhi ndryshe, frikshëm, dhimshëm dhe i dëmshëm për qindra e mira familje shqiptare. Toka u dridh nga një tërmet me magnitud 6.3 të shkallës Richter, me thellësi 38 km, me epiqendër 22 km nga Durrësi dhe 30 km nga Tirana. Mjaftuan vetëm pak sekonda që të shueshin 51 jetë, mbi 900 të plagosur, 17.000 familje mbetën të pastreha, e deri në 202.000 persona u prekën në mënyrë direkte e indirekte në të gjithë vendin. Teksa dëmet vlerësoheshin dit pas dite, me dhjetra familje u strehuan në përçadra në mënyrë provizore për t'u zhvendosur më pas në ambiente me qira, ku detyrimi mujor u morë përsipër nga qeveria. 11 bashki, ndër më të prekurat Shijaku, Durrësi, Kruja, Tirana, Kamza, Kavaja, Kurbini dhe Lezhë, u kapluan nga gjendja emergjencës së fatkeqësisë natyrore deri në mars të vitit 2020, ndërsa operacionet e kërkim shpëtimit në gërmadhat e banesave vijuan për më shumë se një javë, me shpresën se poshtë tyre do të kishte ende jetë. Përveç anës sociale, ishin me qindra pallate, banesa, biznese dhe institucione që u dëmtuan. Në vlerë monetare, të gjitha dëmet u vlerësuan nga ekspertët mbi 1 miliard euro dhe dëmet më të mëdha, mbi 696 milion euro ishin në strehim, ndjekur nga humbjet e biznesit me 150 milion euro dhe së treti turizmi me 90 milion euro dëme. Buxheti i shtetit, shoqatat e bamirësisë dhe donator vendase të huaj morën përsipër emergjencat e para, por syt ishin nga konferenca e donatorëve e titulluar Bashk për Shqipërinë. Kabineti i qeveritar më 17 shkurt zbriti në Bruksel në konferencën e organizuar nga Komisioni Evropian për të prezantuar dëmet dhe për të kërkuar mbështetjen e tyre për të rindërtuar vendin, dhe pjesë e saj ishin mbi 100 shtete. Kryeministri Edi Rama dhe ministri i Rindërtimit Arben Ahmetaj prisnin nga konferenca që të plotësonte 40-60% të dëmeve ekonomike të shkaktuara, por ndërkombëtarët i tejkaluan të gjitha pritshmëritë. Shtetet e huaja i premtuan vendit 1.15 miliard euro, nga të cilat 300 milion euro ishin grante dhe 850 milion euro ishin kredit të buta. Është një moment fantastik që të kuptojmë që BE mund të na ngrejë nervat, por është unik dhe projekti më vizionar dhe më i mrekullueshëm që i ka bërë të gjithë njerëzit bashkë. Me premtimin se brenda 2 vitesh familje do të ishin të gjitha në banesat e reja, nxënësit në godina moderne, infrastruktura më e mirë dhe institucionet e riparuara, qeveria rikthehet në vend me objektivin madhor rindërtimi i Shqipërisë. Mbështetja më e madhe financiare u dha nga Bashkimi Evropian dhe Komisioni Evropian, ndërsa shumë shtete u zotuan për ndërtimin e banesave individualisht. Turqia është ndër shtete që ka nisur ndërtimin e 524 banesave individuale në Laç. Por çfarë është bërë deri më sot, një vit nga tërmeti tragjik i nëntorit, 26 nëntori 2020-s, i gjen qytetarët ende të pastre, pasi rindërtimi nuk ka përfunduar. Banesat e para janë premtuar që do të dorëzohen në dhjetor të këtij viti, janë rreth 1000 familje që pritet të hyjnë në shtëpitë e reja deri në dhjetor të 2020-s, ndërsa në mars të 2021-shit është premtuar që do të marrin në dorëzim banesat e reja 3000 familje. Ndërsa i gjithë procesi i rindërtimit për banesat individuale është parashikuar të mbyllet në maj të vitit 2021, ndërsa Kamza është e vetmja bashki, ku puna ka mbetur penge tenderave që kanë dështuar dhe kanë rezultuar të pasuksesshëm. E vetmja paket që nuk është prokuruar me sukses akoma është Kamza, me 210 shtëpi. Arsyen po ja u them, është dhe zyrtare, por është edhe për të ndarë me ju. Tek vlerësimi që i kemi bërë në fillim banesave individuale, çmimin e kemi lënë shumë të ngushtë, gjë që sigurisht ka sjellë në procesin e prokurimit vështirësi për interes nga kompanitë. Sa i takon anës financiare, fillimisht Ministria e Financave në buxhetin e vitit 2020 akordoi një fond prej 20 miliard lekësh për të nisur ndërtimin. Ndërkohë më pas, buxhetit për këtë investim ju shtuan 14 miliard lekë për të avancuar më tej, duke e çuar fondin në 34 miliard lekë, nga të cilat 3 miliard ishin donacione. Deri më tani janë alokuar në projekte 33 miliard lekë,
Sipas Ministrisë së Rindërtimit, janë financuar 4 projekte, konkretisht 7.2 miliard lek për objekte arsimore, 7.1 miliard lek për banesa, 9.2 miliard lek për grante rekonstruksioni dhe 2.4 miliard lek për infrastrukturën publike. Ndërsa sa i takon njësive zbatuese, janë dhënë deri më tani 10.3 miliard lek për fundin shqiptar të zhvillimit, 6.9 miliard lek për bashkinë e Tiranës, 9 miliard lek grante për bashkitë, 137.4 milion lek për Agjencinë Kombëtare të Planifikimit të Territorit dhe 6 miliard lek për zëra të tjerë. Me të gjitha këto fonde, në total pritet të ndërtohen 3.470 banesa individuale dhe 4.646 banesa kolektive. Ndërkohë janë 167 objekte arsimore në programin e rindërtimit. Nga ana tjetër, fondet e premtuara të donatorve nuk erdhën kurrë në duart e qeverisë, por u menaxhuan nga vetë shtetet përkatëse. Të gjitha shtetet që vendosën të japin grante dhe kredi, morën përsipër të ndiqnin procedurat tenderuese e deri tek investimi. Asnjë nga këto nuk i bën qeveria shqiptare, ne bëjmë vetëm marrëveshjet, ne i drejtojmë, ne i japim zonat, i bëjmë vetë, ndaj shkolla, ndaj shtëpi, ndaj infrastrukturë. Sot 9 muaj nga konferenca e Brukselit, përthithja e fondeve ka qenë një proces i ngadaltë. Sipas të dhënave të ministrit Ahmetaj, deri më tani janë negociuar 277 milion euro grante dhe janë nënshkruar 18 marrëveshje e miratuar me një fond prej 260 milion eurosh, ndërsa 3 marrëveshje të tjera janë në negocim. Ndërkohë krahas granteve po negociohen edhe 3 kredi në vlerën e 250 milion eurove. Për vitin që vjen, për rindërtimin do të jepe 28 miliard lek, ndërkohë pritet të përmbyllet një pjesë e pallateve, përveç përfundimit të banesave individuale. Ndërkohë gjithë programi që do të rindërtoj vendin, është premtuar të përmbyllet në vitin 2022, vit kur do të jepe 6 miliard lek, thuhet për kolaudimin e banesave. Edhe pse rindërtimi po vijon, duket se frytet reale të tij nuk do të jenë këtë vit, por në 2021-shin. Për këtë arsye, ai është karta e fortë e rimëkëmbjes ekonomike, por po ashtu edhe fushatës zgjedhore. Për këtë arsye edhe akuzat e opozitës kanë qenë të ashpra, por qeveria gjithmonë ju është përgjigjur njësoj. Tërmeti i nëntorit ishte një mësim i madh për inxhinierët. Kemi parë çudira, kështu u shpreh në shtator drejtori i Institutit të Ndërtimit, para se të largohej nga jeta, i ndjeri Agron Hysen Liu. Unë në tërmetin e 26 nëndorit kam parë çudira shqiptare nga më të ndryshmet. Ka të shtesë, devijim nga leja? Morë po, ato janë minimale, sepse edhe ka të shtesë janë bërë bazën e një firme të inxhinierit që mund ta ketë projektuar dhe e ka bërë, nuk bëhet llafar. Aty ka shkelje urbanistike, nuk ka shkelje konstruktive. Po ka ndërhyrje konstruktive, ndosur shina për të krijuar ambiente në balkonin, kat 5, kat 6, që ka prishur gjithë punën e objektit, çarje të themeleve në rigjidimin e tyre në pjesën fundore, që ka bërë hapje të objektit. Të gjitha këto, ne kemi parë çuditëra nga më të ndryshme. Dhe duhet të them që ka qenë shkollë e madhe edhe për ne, inxhinierët, këto ndërhyrje që janë kryer nga vetë popullata dhe nga njerëz të pa autorizuar në objekt. Hysen Liu, pa e ditur, u kthye në një amanet për të gjithë inxhinierët. A i kërkoj nga të gjithë që të mos ndërtohet shtëpi pa projektues. Po t'u lihet inxhinierëve, që të zbatojnë projektin drejt, mos ndërhyet, mos bëhet në to, jo hiq këtë, jo hiq atë, jo hiq hankerin, jo hiq hekurin, jo hiq betonin, atëre për mua të gjitha objektet janë sigurta. Kjo është çështje e zbatueshmërisë së ligjit. Nuk ka të bëj fare, sepse ratërmet, në qofse nuk zbatohet ligji, në qofse nuk merret me parametrat e projektimit, erokodet, kodet e projektimit, atëhere do të kesh fatkesi. Në qofse këto zbatohen, nuk ka fatkesi dhe nuk ndodh kur fatkesi.